الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدست أسماؤه Falenderojm Allahun e madhërishëm me të gjitha falënderimet e panumërta që i takojnë atij. E lavdërojm, e madhërojm dhe e lartësojm sunduesin e madh gjithësisë për gjithçka që na krijoi, na bëri për njerëzve, na veçoi nga krijesat e tjera. Dhe falënderime pa fund që na bëri neve prej besimtarve dhe besimtareve prej muslimanëve dhe muslimaneve. E lavdrojmë dhe e madhërojmë shumë sunduesin e madh të këtij universi, i cili vëllezër motra të nderuara nuk e pam asnjë të mirë vetë se prej mëshirës së tij. Nuk e pam asnjë problematik dhe asnjë sprov vetë se nga durët tona edhe nga gabimet që ne i bëjmë. I themi krijuesit madh, si në çdo xhuma i madhi, Zot, na ruaj nga e keqja e punëve tona dhe e veteve tona. Se vëllezër, motra të nderuara, nuk e shkatron njeriu asgjë tjetër përveç se e keqja që grumbullon shpirt dhe pastaj e vepron atë në jetën e përditshme. Dëshmojmë këtë xhuma me shahadetin e madh, me dëshminë e madhe. Dhe shpresojmë që i madhi Zot, kur dalim përpara Ti, ta kemi një argument fort për t'u përfshirë dhe ne nga mëshira e madhe sunduesit gjithësisë. Dëshmojmë që ai është një dhe një vetëm krijuesi i madh i gjithçkaje, sunduesi i madh i universit, i cili i takon vetëm atij adhurimi. Dhe Muhamedi alayhis salam ishte njëri si gjithë ne i veçuar me shpallje, profet i padiskutueshëm, pejgamber i sunduesit gjithësisë. Vëllezër, motra të nderuara, këshiloj veten tim në radhë parë dhe ju pastaj që më qenë njerëz të përkushtuar në fe. Për të qenë njerëz devotshëm se ditët kalojnë, javët kalojnë, ja po shikohemi për çdo xhuma, ikin muajt edhe vitet, edhe afrohet çasti për të hyrë nga kjo botë. Çdo kujt i takon jashtë islamit që mu hutu edhe vetëm kur e kaplon vdekja, nuk i takon muslimanit dhe muslimanes së pjekur që çdo ditë kaloj dhe ai tjetri pa kujdesshëm ndaj saj. A i sa ka mundësi me të lejenë të madhit, Zot me fuqit shpirtërore, intelektuale, njërzore, kuptimore, përpiqet bëhet një njëri më i mirë se që ishte në të kaluarën. Kjo është ajo që neve në takon me hak me e këshilu njëri tjetëri. Jo me çdo gjuma me folë për njëri tjetërin, kush do bëhet me i pasur për i nesha, po kush do ketë më shumë pushteta, po kush për ja kalon tjetërin me materializëm. Të janë gjëra që vinë jetë si pas mundësi, si pas vendit ku jeton, si mbas energjisë që ka njëriu, si pas kapaciteteve që ka njëriu, janë pjesë e kësaj bote dhe inshallah i madhi Zot musliman dhe muslimanit ja jep gjitha mirësitë e kësaj bote. Për së është kjo esenciale e që përsojmë ne për gjuma. Ajo që përsojmë ne për gjuma është tjesh i devotshëm dhe i përkushtuar ka i që të krijoj se kjo është fitoria e madhe dhe për këte i e kriju ti të begatoft i madhi Zot. Jerat pastaj si pas kësaj vinë me bekimin e ti dhe të bëhën ty rrezatim dhe dritë për jetën tënde. Lezër, motra ndëruara, para jo gjuman që kaloi, se kemi mbajt, po para dy javësh ne folëm për një tematik për i dritare të rëndësishme. Islame e cila është, si ta kuptosh islamin real, islamin që zbriti i madhi Zot në Kurani i famlartë. Dhe si të kuptohet islami real i asaj që profeti alayhis salam përqoj. Tani duket nga jerë sigur ne po japim ne i diçka që s'është thonë. Ne mundohemi totalisht jemi nga ajo që është thonë. Vetëm ne po mundohemi maksimalisht të shmangemi asaj të kohës tonë që përzihet rrugës dhe nuk ngel burimi pastër. Çdo thotë kjo,
kjo do të thotë që ti të jesh me atë që zbriti parë 1438 vjetësh dhe me atë që jetoi në atë kohë Muhamedi alayhis salam. Pastaj të vazhdosh të kuptosh atë që bën brezi i tij, devotshmi, dietarët, njerëzit e mëdhenj, njerëzit e përkushtuar, njerëzit e devotshëm në 1438 vjet dhe ti të jesh i kujdesshëm me atë sot me se sot burimi i pastër nga ijer turbullohet rrugës. Dhe ti gënjehesh. Prandaj del nga Islami real në Islamin dogmativ. Nga Islami i diturisë në Islamin e ignorancës, nga Islami i virtytit në Islamin pastaj që ti e kupton si vesë, nga Islami i mëshirës pastaj në Islamin e dhunshëm që s'ka lidhje me Islamin real dhe janë ngatruar pjesë njerëzve alhamdulillah një pakicë, por që ne kemi amanet për të shpjeguar atë që është reale. Dhe ajo që bazojmë ne është ke Kur'ani famlar, ke profeti alayhis salam dhe ke ulemat dhe dietarët e mëdhej që pa 1438 vjet që u filtruan fuqishëm edhe pastër dhe bukur në një gjithë botën islame. Të e dharë që i panoramë që s'pëvlazim ne këtu se dole më të zgjuzës atë gjithë. Jo, ne pëvlazim tekstualisht atë që u tha, që u shpjegu në formën subhanallah, më të përkryme, më të pastër, më të realt, më të mirë, më të kristalt. Dhe ne si pas mundësis, si pas asaj që nga ka dhëmë fuqiploti të mundshme që të përqojmë, ne përmundojmë me e përquate në një formë racionale, të logikshme, shpirtrore, emocionale, që ajo të depërtoj ke vlezë dhe motrat tona ndëruara. Islam real do të thotë që ti ta marrësh atë nga burimi pastër. Islam real do të thotë që ti mos gënjehesh me gjëra të tjera përveç asaj që është saksuar me tekst. Dhe më qofë se ti, si shtha Aisha radiallahu anha, tha Zoti gjithësisë solli në fillim ajete që kishin bënin me besimin ke Zoti. Pastaj e mbuloi atë me koncepte për botën tjetër. Sigur të kishte thonë, thot i madhi Zot që në fillim largojeni alkoolit, largojeni femrave, njerëzit e ishin largu me shpesi. E do thonin kjo fe po na le, pa alkool, pa lek, pa femra, pa gjë. Dhe në veçanti rinia, asnjë s'kishte për ta pan xhami në hapat e parë. Edhe akoma më vështirë në 2017, që për japin leksion rinis tonë që femra vetëm është jetë e bukur, pa femrë i humbë. Apo për imbushin hasha lillah, femrave sot për imbushin mëndjen shqiptari, që eset për para me imoralitet, ngel mrapa me moral. I thojnë femrës sot në shqiptarin, gjithë shqiptarin, ku do që janë, në qovë se të ndizet semafori, pra ke turp, je e pra pëmbetme. Në qovë se semafori rinë gjithë kohës jeshil, ku shdet hynë aty, atëherë jenë regullë. Se këshu e ka bo filani janë filan vend, këshu e ka bo filani janë filan vend, e shef si qvishet filani janë filan vend, ka fitu pare bilës duke u gjvesht, ti ngele pa para duke qenë e mbuluar. Ky është mashtrimi 2017-ës. Por, në ekuacionin e madh hyjnor, kur Kurani famlar vjen si çdohet dhe mbushet zemra e patundur me besim, dhe njeriu e kupton që ka nevoj për semaforin e kuq që është turbi, se do dali i dite për para sundusit madh gjithësisë dhe do japi logari për vepër të madhe dhe të vogël, dhe çdo qas në shikimin e të madhit Zot, ai e kupton që prit se të zhvishet kushdet, do thot motra muslimane, unë nuk zhvishem, se të bëj çdo lloj moraliteti kushdet, thot muslimane, unë nuk e bëj, rinia jo ndërtohet mbi një parim tjetër dhe thot midis mesatares, asketizmit dhe të murgjiris, edhe që të bëhem ty pjesë e moralitetit ka një të mesme që është bashkëshorti e familje shëndosh, dhe në fmin të vit me bereqet, familja shkon aty ku duhet, i riu ndërtohet ashtu siç duhet, dhe aspektin e femrës nuk e bën një autostrad tjetës vet, po e len një korsi tjetër siç është ajo, se jeta nuk është autostrad vetëm femra, po është një korsi autostradës islame, sepse është dhe Zotin të, është dhe familjan të, është dhe shoqërian të, është dhe punan të, janë edhe çështjet e tjera të saj bote dhe një ndërtohesh femra. Sot ja kanë imponurin i ston veçanti që çdo që është femër, çdo kënaqësi në fund fare duhet shkojë nga ajo dhe filloi na shkoi shoqëria jon dhe u bën vlla dhe motër imoraliteti dhe ashashi. Imoraliteti dhe droga. Dhe hajde pastaj rënjos ti koncepte kuranore ke kjo rini që ndërtohet në këtë formë. Nuk ka gjë që pse ai është gjithkohës i dehur. Ieri është dehur me smundjen e femrës, ieri është i dehur me ashashin dhe me drogën, edhe s'ka kohë për ta ndigjuar Kur'anin. Ai bëhet barë i vetes ti, bëhet barë e babës ti, bëhet barë në nënës ti, bëhet barë për vllajën e ti, bëhet barë për motrën e ti, bëhet barë se smartohet do të nesër se nuk ndërton dot familje, bëhet barë shoqërisë tonë, do të vjedhë ty edhe mua se i duan lekët për drogën.
A kështu është më mirë të mësohet rinia, apo me esencën e me islamin real, me besimin nga i madhi Zot. Riu jon, muslimani jon, muslimania jon, duhet ndërtu si pas asaj që në mësoj sundusi i madhi gjithësis në Kur'an. Riu jon nuk mund tjetë dogëm islami dhe t'i thushtis dhe bosha si gjinaf. Jo, dhe boj gjinaf e i riu jon. I riu jon është si gjithë njerëzit në tokë, dhe nuk shpëton në dot, asaj, asun që po flasë dhe askush për i nesh nga gjinafi. Çdo kush mund bin gjinaf, po Kurani famlart, ekuacioni i dur, kur e ka të mbush me zemrën, me dituri, me besim, dhe me dashuri për sundusin e gjithësis, ti i ke dhënë zgjidhja ti, dhe i nuk rëzohet asjerë njetë. Ademi a.s. që mos gjatëm se ikin minutat, na dha leksionin më të madhë që i riu jon, apo i vjetri jon, e reja jon, apo i vjetra jon, kushdo qoftë. Sa do tjetë mosha, nuk shpëton do të nga gjinafi. E krijoi i madhi Zoti qofshin fal, Ademi a.s. me dorën e vetë. Kështu është Kur'an, tekstualisht, se si është dora Zotit, hasha lilat me ndoshti si është ajo. Si që i përket madhështis ti, a i shikon, vëjë me sy si ne, si që i takon madhështis ti. Emra dhe cilësitë e ti lidhen si pas madhështis ti, por e ka shpjegu dhe ka thonë, e krijova me dorën ti ma Ademi a.s. Ja dhurova shpirtin trup, se e krijoj si trup, se i dha shpirt, si që jep çdo njeriu. Pasaj s'mjaftoi kjo, edhe i thash engjëve elitës madhë, Gjibraili, Mikailit, Israfilit. Bjerinin sejdë, ishte dhe iblisi. Edhe i ran ato në sejdë për nga respekti, jo për nga adhurimi, sa i takon vetëm të madhit, Zoti i qofshin fal. Tani, nga gjitha këto, shkojnë nga bim, e s'ka për të shpëtu pra i riu jonë. Kjo është e shpjegosh islamin real, ashtu si se preza, nuk ka Kurani, për atë që se një është libër ideal, për atë që e lexon dhe e ka kuptu, është libër real. Ideal është jashtë toksor, nuk ka lidhje me tokën, vetëm gjëra ideale, kur mos e mendo këtë, s'ka libër më real se sa Kurani. Ja shikoje, gjitha ja dha këtë Zoti, shkojnë pemën që e ndaloj. Dhe ne duhet mësojmi, kjo është edukat e Kuranit famlar, mos të gjë më jashtë këtyre. Dhe Ademi a.s. mbeti, hua në adahuma, rabbuhuma, elemen hakuma në tilkuma shëgjere, se islami real, vla dhe motër të bega tofti madhi Zot, islam real dhe të thot, mos dvesh kënd me të madhi Zot. Unë si shë shkrar dhe koma, që dhe muezini, tha Allahu Ekber, tha Zot ishme i madhi, gjithë dhe gjësh dhe vogël. Sa del ke dera gjamis, ti ndryshon mëndi e thuj, jo, leku ishme i madhi. Sa bën 10 hapa lërë gjamis, thuj, jo, femrat e në më të mdaja. Se i ven ato për marat madhit Zot, me qenë në i politikan, sa është më gjuma frimzohet, thot, Zot është më i madhi, sa largohet i kilometr, thot, pushteti më i madhi. E me rrasë si pas profesionit, biznesmeni, thot, biznesi më i madhi. Ignoranti, ignoranza, thot, është më e madhja. Po më qofë se ne jemi në islamin real, atë që thotë muezzini, ajo është Allahu Ekber do thotë, Zoti është më i madhi, vetëm atë ja vlen më u lidhë. Dhe Ademi a.s. e thiri Zoti gjithësisë, o na dahuma rabbuhuma lemen haguman tilkuma shëgjera u kullekuma i në shëjtane lekuma adun më bin. E thiri vetë së ndusë gjithësisë, shuka thonë Kurani vam lartë, a nuk ju ndalova unë nga i mëkat që e bodhë dhe ju tharë që shëjtani malkum që ju të syti për atë, është armiku juj dhe nuk është miku juj. Pra ndaj ti shikon, vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, që dhe ato që janë jashtë islamit nuk i nderon shejtani, se dhe ato armi që kanë, mundohet në gjitha format me i poshtru. Nuk ka në fe miqtë të madhi Zot, apo tafërmit e të madhi Zot që begatohen nga Zoti, dhe ato që janë jashtë rrugës drejt janë me shejtanin miqë. Jo, ato i ka armi shejtani, ato ka njëra viktim, ne du t'i japim dorën, shkojnë në islam se kanë ngelpen nga armiku i njerëzimit që është shejtani mallkum. Kjo është kuptimi real i Kuranit famlar. Dhe i thiri sundus i madh gjithësis, tha ju thashu mos ta boni këtë mëkat. Gjithë në bashk, trinë dhe trejat kushtë të qofë, thanë rabbena, ju drejtun të madhit Zot, dhalem në në fusëna. I madhit Zot me piklim. Edhe shdo musliman dhe muslimane nuk mund të bëj fest mas i ka bëj gjinaf. Kush ka zemër? Islam e zemër sinqerë, nuk mund thot mas gjinavit, mas i mëkati që ka hidhrut madhin Zot dhe ka plagos shpirtin e vetë që tani erdi koha të gëzoj. Gjithse cili që është musliman, që ofë dhe mesatar, e ndjen peshen e gjinavit. Dhe mbi gjitha Ademi a.s. dhe Havaja, Rabbena, dhalem në nënfusena. Tani madhin Zot, e kemi ngarku shumë vetën tonë. Që ofë se ti shikoje konceptin
e Allahu Ekber, që Zoti është më i madhi. Thanë, qofse ti s'na fal, një, dhe qofse ti s'na mëshiron, ne jemi shkatru. Nuk e kam pas konceptin Ademi a.s. qofse unë kam pasuri, unë jam, nuk shkatrohem kur, kjo është gënjesh vetën. Nuk ka pas konceptet farët ton, devotshëm profetet e Kuranit famlardhim, qofse unë kam 10 shoqe, 10 femra, unë jam njeriu që nuk shkatrohem kur. Kjo është, ti ke fillu mu shkatru që në mendim, jo më në praktik. Kurse koncepti real ishte, shikoj, më qofse i madhi Zot të qofsha fal, nuk më fal, dhe ti nuk më më shiro, unë jam shkatru. Sepse, urdhri suprem, sundus i madhi gjithësis, a i që ka ndorë gjithshka, në dorën e tij është sundimi i gjithçkaje. Ai është që t'jep mirësitë e kësaj bote dhe i ka ndorë mirësitë e botës tjetër. Ka ai shkon çdo gjë, ka ai kthehet çdo gjë, ai kontrollon gjithçka. Ai e lumturon njeriu dhe e mërzit, ai e bën qaj dhe ai e bën qesh, ai e furnizon kur don me bereqet dhe ai ja heq bereqetin dhe e bën varfër kur don. Çdo gjë vjen me urdhrin e tij. Ai është gjykatësi, ai është sunduesi suprem i këtij universi. Këtë e dinte mirë Ademi alayhis salam, megjithse bëri gabimin dhe ne e dimë dhe bëjmë gabimin dhe ne kthehemi ke i madhi Zot. Zot na val dhe na mëshiro, se ti je falës e mëshirosi i madh, thotë çdo musliman dhe muslimane e sinqert, kjo është Zoti, është më i madhi, kjo është Islami i real. Kështu ka vazhdu karvani i madh i kuptimeve njerëzore. Neve sot jemi ngatru, ne nuk po e marim Kur'anin ashtu si duhet dhe nuk po e kuptojmë në jetën e profetëve ashtu si duhet. Si është çështja e Jakubit alayhis salam, i humbi djali i parë Jusufi alayhis salam, Benjamini, edhe kur shkum vëllezrit atje e gjetën që Jusufi a.s. kishte gjithë botën në dorë. Gjithë botën. Su numëron dhe, s'kishte makinë logaritëse me numëru pasurit e Egjiptit në atë kohë. I kishte Jusufi a.s. gjitha. Dhe ai vllai vetë që e kishte dash të vras, ai thamë më jep leje të shkoj të përgëzoj babën që je gjallë. Kështu i thaj. Dhe Jusufi a.s. me mshirën profetikës. Ai ishte kërësori që ja këshin bërë intrigën e madhe. Tha ti. Për mëshirë, për të udhëzuar i tashmen Islamin real. Tha shko edhe jepi përgëzim babait, hidhja këmishën, që t'i vi shikimi. Mrekullia tjetër. Por, kur shkoj, ja hodhi dhe i erdhi Jakubit shikimi. Kuptoje, çdo thot, mos vesh Zotin mas gjë tjetër. Tha shkoj, thot Kurani famlart, edhe ja hodhi i erdhi shikimi. Këtu të regohet që e ka pynë tefsiret e Kuranit. Tha, si e gjete djalin tim. U këthy edhe i tha, djalin tënd e gjeta që zotron botën. E drejton botën. I ka pasurit e gjithë botës në dorë. A ti i takote sundimi e Egjiptit. Po ta kishe Egjiptin atere e kishe gjithë botën në dorë. Tha, nuk të pyta për këtë. Tha, jo për këtë të thash. Tha, për shfar më pyte babi, i kishte gjitha pasurit e kësaj bote, i kishte gjitha mirësit e kësaj bote, i kishte të shtruar e gjitha, do nderojmë dhe ne, sa ty ishe materialist, ishte, si materialistet e kësaj kohë. Tha, dëgjo, kam pyetur sa si e gjeta atë fetarisht. Tha e gjeta atë baba të devotshëm, të përkushtuar dhe të lidhur me të madhin Zot. Ktu i tha Jakubi alayhis salam që ngeli për gjithë besimtarët e devotshëm dhe të mirë, tha për këtë të pyeta bir. Tha më qofse e ke gjetë me besim ashtu siç duat, me devotshmëri ashtu siç duat, kjo është fitoria e madhe. Tha pse baba? Tha se kjo që e ke parë ti sundus, do i ki shpejt, kjo që e ke parë devotshëm ngele përjetshme. Un po ju pyet sot mbas mira vjetër, çka ka ngel? Ska ngel me fol celular akoma. Ska pas celular atëherë me fol. Çka kanë ngel atëherë? Iku sundimi e Egjiptit ska më gjithë pasurit mbaruan. Çfarë kanë ngel? Kanë ngel devotshmëria dhe përkushtimi, tha Jusufi alayhis salam, inna umma yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudiu ajra al-muhsinin. Tha kush është i devotshëm dhe duron këtë botë, Zoti i gjithësisë do ja humbi punët e mira. Musa alayhis salam përpara detit faraoni si intrigant i madh që ishte mbrapa. I tha ik Musa me beni Israilet, i mori 600.000 për beni Israilve, me fmi, me pasuri, me gjitha, se u dërzu për para mrekullive të Zotit, po intriganti këthen. Muslimani mban fjallën. Intriganti këthen. Mashtrusi i kthehet vesit gjithmonë. Muslimani ma amanet, i përmbajt fjallës si kur të ketë dhe kosto dhe rizg vetë. Ky është Islami real. Dhe në basi unis, i erdhen. Qa me ndonë ti? La dhe motër të bega të ofti i madhi Zot, me ndonë ti se ka jo besimtarë si përfaqe tokës, asë një nuk është. Për e më kam dëgju të thushti që të thot është bo si mod, jam ateist. Ateist, asë një se ke. Me fjalë, mund gjesh, me vepra, asë një. Me teori, kudo,
me praktik më besimtar se ne janë. I pari faraoni, sa u afru, Musa a.s. me kumtoj intrigën, njerëzit u tremë, se këshin fëmijët, pasurin gjitha, gjithë jetën e këshin me vete, tha më sumërzisti, e api i madhi zot detin kaloi, faraoni me mëndi madhësi, intrigant, mashtrus, me atët vete, tha kur u hapë ben Israelve, se do të mi i patë poshtrum, dhe kështë e pas gjithë më në ropë, për ta këto s'kanë blerë, të hapët deti për këto dhe mos të hapët më nuk dhe u fut, edhe i madhi zot e shafiti bashkë me detin, i urdhër e kishtë e Gjebrail e mini, por, a i s'kishtë qenë kurat e i zdi o besimtar, atë e kështë mashtru legu dhe pasuria dhe pushteti. A i kështë kuptu që kjo univers ka zot, a i s'kishtë qenë as i sekon zot se e dit e vetë, mashtrot e poblin e vetë. Qa tha? Tha, unë kam besu në zot. Në kurane ke, sa e dha shpirti, sa i doli, tha, kam besu në zot. Mendoj se po mashtron këtë ras zotin. Tha, kam besu në zotin që besu në ben Israelet. I than, el anu, ka dasojt e kablu e kun të minen mufsidin. Tha, tani, engjit, tani, tani besu në gjith. Ishe për para nga shkatrimtarët. Ka jo besimtarë me ndonë të në tokë, asni. Në praktik, mo besimtarë se ne janë. Ta jap i shembull me ju besimtarin politikan? Jo, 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 jo. A që besimtar është ai në praktik? Thuj i politikan i pare zjedhe, beson zot? Jo. Nuk beson? Jo. Mendon që universi është rasisht? Po. I pas ke thuj të fitu me zjedhjet. Thot ai pse? Po kur pas ka rasisht që kam dërtu gjithë kjo univers, dhe i fitosh në ti zjedhjet rasisht? A di që atë bëna, po jo, me pas mundësi të burgos, thot do këtë marrësh në qafë që ti humë këto zgjedhje. Duhet pa tjetët ngrejet partia në këmë, duhet pa tjetët bëjmë fushat, të kemi moton tonë, të ja tregojmë njerëzve në çdo shtëpi, që vërteta është që ne jemi alternativa më e mirë, pastaj të jemi të kujdesshëm ditën e zgjedhjeve, të bëjmë çdo sebeb të madh dhe të vogël, dhe pastaj të fitojmë. As tje ka ateizm praktik, ishe vetëm teori për Zotin e gjithësisë. Pse si alen rasisë, se kur universi u kriju rasisht, ti do i fitosh zgjedhjet rasisht, ka problem. Kur u bën nga kjo e madhja rasisht, ajo e vogla bëhet. Jo, me fjalë thonë rasisht universi, në gjërat e kësaj bote janë besimtar deri në fund i procesojnë sebepet. Ska jo besimtar në praktik. Gënjejnë vetën teori. Thuja i biznesmeni, thuja. A beson, jo zbesoj. Si është gjithë universi ka që i mrekullushëm që më mahnitën shkencëtare e intelektuale njërës thjesht, është që rasisht, ska, a i që i dha shkakun dhe sebebin, a i që e bëri dhe e qëndisi ka që bugur. Jo, thot, s'kam parë gjë, nuk di gjë, nuk e kam i denë se kush me ndoj rasisht. A, atëherë që e ka e letë, do bosh miliarder. Kur kjo univers është kaq i mrekullueshëm dhe është rasisht, do i gjeshti 100 milion euro i ditë ke shtëpia ti sjellë rasia. Kur thot, as i rrok se merr fund muajit, po s'punove, po si bëre gjitha sebepet. Thuja Brazilit, Gjermanis, Italis, Barcelonës, Realit, Bayernit, kujt do t'i thush në i presidenti klubi që është ateist, që leje, futu ndeshje, mos bo servitje, mos levizin lojtare, se fiton në fund, se rasisht është universi, rasisht do fitosh dhe ti. A i tipse i përmend të se duj që kur ta shikosh në deshjen ta mendosh së ndusin e madhë gjithësis. Kur në kurës ke për të pa jo besimtar që mohon Zotin dhe thotë rasisht dë gjë edhe ta boj rasin njetë. Në teori është jo besimtar, në praktik është besimtar i madhë, por nuk ka turp. Që të pranoj që në praktik duhet bërë shdo sebeb dhe i vogël për gjerat vogla se nuk e arrit do dhe të pranoj që kjo univers e rasisht, kjo është një ngërç i madhë, logik, ideologik, kuptimor. Ska jo besimtar, faraoni ishte, zoti thoshte njerëzimit, i të pakin është kiti këmë banë qasin e vdekjes, sa e pa që u përmy dhe ben Israelet kalu, tha besimtar i madh jam. Prandaj, më shirojnë njerëzit. Ate që thot jam i besimtar më sumërzit, sa i thjesh është hutu për qastin, sa ati sa tja japë është i shembujt e duhur, sa tja te gosht shti argumentet e duhura, a i do të kthejmë besim dhe a i do bëhet një njëri i mirë, sepse do t'i kuptoj gjërat, po në një pjesë çështjeve, fajin e kemi ne. Pse e kemi ne fajin? Se s'po ja shpjegojmë njerëzve dhe s'po e kuptojmë vetë, ashtu si duhet islamin e bukur, islamin real, islamin e këndshëm. Qofë se doni madhi zot, begatoft Allahu, e kupton zotin me themel ashtu si duhet, ti mos fillo direkt të zhën duke praktikuar islam, e pyetën një e profetin a.s. kush është vepra më e mirë, tha salatu ala waktiha. Se ne edhe kur fillojmë në praktikën, duhem direkt të shkojmë katë dhjetë. Jo, të shkosh në katë parë, në katë dytë me radhë. Dikush hypen nga shkallët më nga dalë, dikush me ashensor, po duhet hypen nga katë i parë.
disa në katë djetë dhe na bin neve me kokë, pasaj na deformohen në islam. Me kujdes, shive profetin, kush është vepra më e mirë, i kanë thënë, tha namazin kone vetë, pra të falenderosht madhin zotë, e salavatul khams, el Ramadanu ila Ramadan el Jumatu ila el Jumat mukaffiratun lima bainahu. A do të lëvizësh në tokë paginave të begatoft i madhi zotha Ramazanin Ramazan namazin namaz Jumat janë Jumat i fshin gjinafet. A do të jesh i pastër? Po, gjinafqar jemi gjithë. Bëj këto vepra të mrekullueshme. Tha es salatu ala waqtiha. Tha të falesh në kohën e duhur. Falen gjitha gjinafet, lumturohet shpirti, fillon në mënyrë graduale lidhesh me të madhin zot se materializmi më qofse sfalesh gjithë ditat kalos se kujton njëra të që të krijoj. Than po pastaj i dërgumi Zotit dhe me këtë e mbyll, tha thum me ej, transmeton Abdullah ibn Mesud, në transmetim të vërtet, tha i dërgumi Zotit namazi e para që ka lidhje me Zotin, pastaj tha respektimi prindërve. Po dëgjojmë se të ri që godasin prindin, të ri që e çojnë nazil, të ri që zdon t'ja di, të rinj që e marrin njërë në vind telefon, vetëm fund vit. Jo, nuk është kjo islami. Tha, e dyta është respektosh babën dhe nanën. Herë pas herë i kthejemi sepse e shikojmë që është dhe nevojshme. Dhe me këte i sëri e mbyll, në qabën e madhnushme, një nga djetarët e mdhej të i medit më parshëm, ka ato që thamë Hasan el Basri, vazhdojnë të duke bo dhe i tavafim qabën e madhnushme. I bon që di i gjo, ishin dy të djemë të ri, edhe e kishin nanën shtri në një mbajtëse, edhe përboni të avafin dhe ato. I shikon të me kujdes dhe i pa që ato ishin zelqëm, vete këshin me knajsi të avafin dhe haqin që përbojshin, edhe nënën e mbajshin me shumë kujdes. Edhe i afrohet me tak deri sa ja gjenë kohën dhe i tha, kush është kjo grua e moshuar, tha nëna jonë. Tha, përmbohet qefi që ajo sjeka e mundshme dhe ju e pas keni pruat e në haqë, që është historia ju, tha gjithë jetën e ka pas me merak të madhë me e bo haqin, dhe ne thoshim hë sot, hë nesë, hë vitin që vjen, hë vitin që vjen, dhe iku dhe usmu. Dhe sa herë përmende qabën e madhënushme me bo haqin, një nga shtyllat e islamit, i dilqin lot. Dhe ne e vendosëm me forës madhe, me vendosëmëri të madhe, me merak të madhë se me babën me nënën skama, nuk i takoni triut musiman dhe musimane. Sot, i pjesë e perëndimit është përtar turp. Në vetëm fund vitit i bën apo si bën i telefon. Kam dëgju një gjarë rënqedhë se kur kam qenë andej. 2 kilometra e kishte vajza prindin. Thotë një shqiptar që e kam taku me morin në mëngjes dhe më tha, i rash na 2 herë natën telefonit, me makini ishte 30 sekonda. 2 kilometra ishte në kam. Tha shqip se së më shpërgjigj natën. Dhe shkoj tha hy me shumë, nga dalë se ishte shpia tjetit, 2 kilometra nuk vinte, gjithë natën s'kishte ardhë, dhe i gjej që ishte rëzuar nga shtrati dhe kishte mbetur në koridor. Gjithë natën, në ftohët aty, dhe s'vinte fëmija me e pa 2 kilometra. Kjo është të vitënimi Zotit nga gjitha anët, të mungoj kultura minimale, me gjithë se përgjera tjera mund tjenë kulturum, të kjo jo, kjo është turbi madhë për njerëzimin, që 500 metra, 30 sekonda me makinë, 2 kilometra dhe prapë zvjen dhe i thu kom shiut vetë që e ka afër, kjo është që ti mos mëndosh asi gjën nga ajo që ka bërë babaj dhe nëna, kjo është unë për shdjenja se e unë për Zotin dhe e unë për njerëzimin, hasha lila e unë për bambën dhe për nënën. Tha dhe ne e mora me vendosëmëri dhe jemi sot në haqë. Dhe kur e njohën që ishte dietari i madh Hasan el Basri, thanë, çfar kemi bërë ne për prindin me këtë sakrificë madhe? Tha, heshtni aty, ajo është vetëm një goditje që i keni dhënë kur keni qenë barkun e saj. Kjo është. E ke parasysh, nana kur është në muajin e fundit, në veçanti kur e godet fëmia ka dhëmbje, që është akoma në barkun e saj, por nana nuk ndjen dhëmbje, sa e ka i dashurit madhe për fëmin. Palind akoma. Dhe i tha, heshtë sa zgjës keni bërë, përveç se një goditje që i keni dhënë, kur ajo ka qenë shtatë zënë në muajnë e fundit. Kjo është të mësosh islam real. Lezër motrat lërua, 33 a ju, begatoft i madhi zotë. Kjo është ta qush ta mom babën dhe nënën t'i apësh hakun që meriton. Bësh sakrifizat mëdhaja, dhe thu nuk kam krya zgjë përveç se një natë ftohtë, kur është quar babajës e nëna, vetëm kanë mbuluar pak, dhe kaq kam kryun nga kjo sakrifizë e madhe që përboj. Kurse sot dhe me bona i diçka fëmija, ja përmend prindit duke i thënë, kam bërë shumë për ty se mu bërë e barë e jetës. Hasha lillah, ky nuk është islam real, ky është devijancat që bënë. Islami real është që mas të madhit Zotë për vetë a.s. vjen nana dhe babaj, i qofshin falë ati që na emsojnë neve islamin bugur dhe të pasër. E kullu ma të stemiru në aslak virullaj li vale kumu, alisa iril muslimin. E lajna asën el kelami oblegon nivam, kelamullahi il melik il aziz il allam,
Kama kale ta'ala fi kitabil adhim o idha kurja l'Quranu ve sëmi'u lehu amsitu la'alekum të rhamun. E falenderojmë të madhin Zot pavund, lavdet mdhaja i bëjmë ati i qofshim falë që na udhëzojnë këtë islam të mërgullushëm. I madhi Zot të qofshim falë, na i falë gjitha gjinave të jetës tonë. I madhi Zot gjithse cili për nesh ka kusuret e veta, të metat e veta, dopsit e veta, gjinave të veta, mëkatet e veta, na i falë gjitha ato i madhi Zot. Na i falë mëshiro begaton veçanti i babalaret edhe nëna tona. Na i arsimona i bët moral që më falë dhe më shiro të rinjë dhe treja tona. E ma adhi Zot në i bët djetara fjes kuranit famlar dhe na i rrën nga qdo i keqe fmi tanë. E ma adhi Zot të qofë shafal në bënd të jetëm të votëshëm, të vdesim të votëshëm dhe në qasi që japim shpirti të jeshi knaq me ne. E ma adhi Zot të qofë shim falë në bënd nga banorët e gjennetit në rrën nga zjarit mërshëm i gjenimit. Qofë se jemi i ma adhi Zot në gjennet në mund sotër shikojmë bukurin, lartësin dhe madhështin tënde. Ti e më i bukri, më i madhi, më i larti të qofë shim falë, ti e më i madhi Zotit gjithësis dhe në bënd nga besimtarët e sinqert. Amin. I madhi Zot kush është i smur shëroje. Shumë lezer dhe motra, biles një në Angli u knaqja sepse ju kemi bërë dua para 3-4 javësh ka qenë gjendje kome me dërgun mesaj e lam dhulila sot është mirë. Kush është prej smurve që na ka thonë me bodua i madhi Zot shëroje. Ai i cili sun ndjos i madhi gjithësisë me shnet, mos e smurat e i madhi Zot. Fal gjinave dhe mëshiros e ti e falës edhe mëshiros i madhë. Amin. Ibadallah, inna Allah e mërru bil adli wal ihsani wa i ta idhe l-kurba jen halil fashajil munkaril bëgri idhe kumla adhe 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 kumla adhe